Në 26 nëntor të vitit 2019, Ilir Koldashi nga qyteti i Laçit, ashtu si shumë bashkëqytetarë të tij, humbi shtëpinë pas tërmetit katastrofal që goditi zonën e Kurbinit. Por sot, pas më shumë se 2 vitesh, ai hyn në banesën e re. Ajo gjendet në lagjen numër 6 në një kompleks ndërtimesh luksoze të ndërtuara prej qeverisë turke dhe asaj shqiptare. Iliri dhe familja e tij, të cilët këto vite kanë jetuar në një banesë me qira të paguar nga qeveria, tashmë kanë marrë çelësat e apartamentit të ri. Ai thot për televizionin publik se nuk e kishte ndërruar kur këtë moment. Tani jam njëri më i lumtur në botë. I rradh prerantim se kam gjallë, është moshë e vjetër e smun, për atë agresore dhe për kalamajt. Tifuz në shtëpi të re, tani avash avash do mundohemi. Dhe më jafton si morëm shtëpinë një herë, për të tjerë ma avash avash do të rregullohen. Shtëpia tani është kundër bufeja këtu, banjë, dy banjë tani të pajisme. Komplet, nuk e nevojë çfarë, do vetë soba, lavastovila, frigoriferi, këto ato janë, nuk ka se janë, janë të shtëpia, do vetë këto, do vetë pajisma, si pak në kur të vesh, do vesh pak e saktë. Ja sigurisht kena pas mush dikur në burra, mush edhe dhomën, mos kish rrugë ku me kalu. Për shtëpia janë shumë mira. Edhe vetë kisha bos, kam qenë te bos këtu. Në hyrje të lagjes numër 6 në qytetin e Laçit, zyrtar të lartë të pushtetit lokal dhe antar të komisionit të vlerësimit të dëmeve post-tërmet, u japin banorëve çelësat e shtëpive të reja. Nëse do të rikthehemi kronikave të 26 nëntorit të vitit 2019, pikërisht tu në lagjen numër 6 të qytetit të Laçit, ishte një ditë katastrofike. Shumë nga banorët, të cilët ishin të alarmuar nga ato goditjet e një pasnjëshme të atij tërmeti apokaliptik, largoheshin nga ky lagje, nxirrnin çfarë të mundshin nga shtëpitë e tyre, ndërsa sot pas 2 vitesh e njëta situatë por një situatë e lumtur. Banorët po marrin çelësat e shtëpive të tyre dhe po mbushin shtëpitë e reja me orendi të reja. Kryetaria e bashkisë së Kurbinit, zonja Malinda Cara, e përshkruan si një çast tepër emocional, që për të lidhet me përjetimet e vështira të datës 26 nëntor të vitit 2019. Dhe të them nga përjetimet emocionale kur dje filluam shpërndarjen e çelësave, edhe para syve të mi më shfaq ajo në ato ditët e të mërshme të datës 26 nëntor, ku pas 3 ditësh po në këtë lagje, sepse këtu kanë qenë të ndërtuara 7 pallate, edhe kanë qenë dëmët më të mëdhaja në gjithë qytetin në këtë 7 pallate, dhe ditët më të këqija të vizionit tim, të pamjes tim, ishin kur po shpërnguleshin njerëzit nga këtu, sepse pallatet do merrnin shembjen e detyruar. Dhe dje kur shikoja përsëri kamionqina të kthyera me mobiljet e tyre plot për të sistemuar në apartamentet e reja, shumë herë më të forta, më të mira, më të bukura, patjetër që ndjesia dhe lumturia është e papërshkrueshme. Për shumë nga banorët të cilët marrin çelësat e shtëpive të reja, duket e pabesueshme dhe njëkohësisht për ta, kjo është si ta nisësh jetën nga e para, por tashmë në kushte optimale. Të shikë, kena rilind për zdytje, për... Po, i kemi marrë çelësat, e jemi shumë të knaqë. Si duke të tia, shumë si mirë, krejt mirë. Do nisim pak a pak, mirë bolë, vetëm të marrim shpinë, ajo kërësoria. Shpinë e morëm, jena të knaqën shumë. Faleminderit, e lumtur, shumë e lumtur. Si e keni bërë këto 2 vite? Këta 2 vite kena ne derëmder. Derëmder, faleminderit shumë. Si do e mobiloni, si do e listi? I herë të hymë mrenë, masa ne i gadisim gjitha bashkë. Laçi, një qytet industrial i ngritur nga fillimi i viteve 60, duket se do të ringrihet sërish nga e para. Lagja numër 6 do të jetë modeli i qytetit të ardhshëm, i cili do të lartësohet vit pas viti. Projekti i financuar nga Turqia, i cili përfshin 522 apartamente, por edhe njësi tregtare dhe qindra vende parkimi, u zhvilluan nga Autoriteti Shtetëror i Zhvillimit Strehimor të Turqisë me udhëzim të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, ndërsa punimet në njësinë administrative Laç në bashkinë e Kurbinit u realizuan nga kompania Al Bayrak.